Mirëmbrëma më tele shikues të Radio Televizion Shqiptar dhe ju dëgjues të Radio Tiranës. Kjo është Rap Shtet, jemi vitin 2024, ku ka më mirë edhe një vit që na gjeti plot shëndoshe mirë, mu sidomos jam gjeti shnosh. Tani nuk du me e body shame veten ose diçka, po që nëse më lejohet për ta thonë për veten, asnjë nga ftuesit nuk lejohet për më shumë mu për nga ana e shëndetit, por megjithatë jemi Rap Shtet për te shakave. Rap Shtet është një nga podcastet më të dëgjuar në Instagram edhe në TikTok për momentin, i dedikohet krejtësisht kulturës hip hop, me të ftuar që jo domosdoshmërisht kanë lidhje me kulturën hip hop, por që janë rritur me hip hopin. Është fakt, është 50 vjet kulturë, edhe sidomos kohët e fundit, po sidomos 2 katat e fundit Shqipëri, edhe në Shqiptari, ku do dëmën, ku ka Shqiptar, është një nga kulturat më të pëlqyera. Pra, do pa hezituar, do i prezentoj më të ftuarin e radhës, ato e kam një mikun tim, e dua shumë, është një artist, është një djalë me të vërtet shumë korrekt, është edhe një artist relativisht i ri, jo edhe aq i ri, por me gjitha të ka bërë projekte shumë të mira, gjithashtu ka bërë edhe bashkëpunime me mu, por që nuk është kjo arsyeja pse e kam ftu, por është arsyeja sepse kemi kriju kimin bashkë. Zonja dhe zotri, Berat Haskaj, a.k.a. Benito. Mirë se erdhe, bro. Mirë se gjeta, Rap Shtet. Rap Shtet, Rap Shtet në Radio Televizion Shqiptare dhe Radio Tirana. Si të duket? Shumë nice, shumë po më pëlqen atmosfera, tamon Real Hip Hop Studio. Ja, Real Hip Hop, e kena majtë shumë me retro, do më thëmë me të regu ku kemi qenë, ku jemi edhe ku do jemi. Këtu vetëm lafë e muha bet. Vetëm lafë e muha bet. Podcast, kjo është ideja podcastit dhe, bro. Po, sigurisht. Do më thëmë, flasim edhe gjona nga zemra, flasim edhe për eksperiencat e tuja, po që shumë faleminderit që erdhe, që ta dini ka ardhë nga Zvicra, sepse ti jeton në Zvicër. Edhe ke ardhë drejte në studion e Rap Shtet. Rap Shtet. Do të thonë, avioni biles tu ka zbarku këtu po, të rëtëshëja. Këtu të... Nës, po shumë mirë, kemi dhe atë pistën e helikopterave. Po. Tu së ardhë me helikopter? Jo, i nga dalë shumë. Kësho, nga Zvicra, më vërte? Pa, si kanë ato pak më kësho, më të shpejtë. E, i kanë, po më mirë me avion më shpejt. I marë. Okej, okay, të bëj një pytje, yes. Tani, pytja që i bëj në përgjithësi të gjithë ftuarve të mi. Atëherë, si lindi lidhja jote me kulturën hip hop? Sepse ti je për te faktit që ti je këngëtar, artist, R&B singer, por gjithashtu bën edhe rap. Je edhe një kërcimtar shumë i talentuar. Po. Tani, si lindi lidhja jote me kulturën hip hop? A ishte baza kërcimit apo daton qyn kohët e vjetra, qyn kohët e Jezu Krishtit? Kështu, basta, nga viti 99, pas luftës në Kosovë, te di paka shumë historinë, si shka qenë Kosovë, edhe ka ardhë hip-hopi pak me shumë se që ishte. Ishte 97, po nuk ishte ashtu aktive dhe shumë i popularizum. 99-2000, kishte ardhë dhe shumë nga emigrant, nga diaspora, shqiptarë, cilët jetonin dhe ishin MC atje, ishin grafiter ose breakdancera. Edhe, unë isha si në shkollën në klasën e 5, edhe shikoj isha kështu në MTV, në atë ku, MTV Base, edhe më lënë të shumë përshtypje breakdancing. Breakdance, okay. E dojsha shumë edhe pa ta fillu me breakdance me... A ti ke qenë b-boy në fillim? B-boy, po. Okej. Okay. Se çdo reper, spaku, pe 100 repera, 95 kanë qenë b-boys. Unë jam të 5-ja. A jetë të 5-ja, okej. Nuk kom, vetëm se shumë nga ta kanë qenë b-boys me spore, edhe repera që jësë sot jenë me fond botërore. Që ja u dijisht. Seriously? Po, me të vërtet. Okej. Okay. Edhe breakdance, b-boys, life, e bona dhe grupin... Breakdance B-Boys Group, edhe ishim në këngëtarë shumë të stradës, kishim morë pjesë në Shqipëri në festivali këtu. Pastaj ikëm në Battle of the Year, në Holon, në Gjermani, Paris, France, në Milano. A morë të shmime? Po, kishim edhe të shmime. Nga 87 vendet botës, e kena morë vendin e 5 në Aci Kosovë në vitin Bravo. 2008, po. Kena qenë edhe, kena dhënë edhe një intervjis në MTV të Evropës, Barsi Group, pasi që kena him Passion, dhe në Passion ka në apë shumë rëndësi. Bravo! E kjo ka qenë arsyet, pastaj me shkruantin shumë nga fonsa shqiptarë që
po ta kalzoj realitetin që ka qenë. Okay. E ke një stil të veshjes, pse s'këndon edhe ti, pse je gjithmonë mas këngëtarve, prapa këngëtarve, si i thoni ju këtu, sepse ne kërcimtar, jena prapa gjithë, bëjmë koreografi në ndryshma. Si figurant në infar forme, ashtu ju kanë cilësot. Edhe shumë gjatë gjithë kohësh me shkërantin, ja, pse s'bën ti ndonjë këngë e provu ndonjë herë, edhe si ide merë që na kishim bërë hip-hop 2000-2001 në studio kështu si që kanë qenë ti edhi, për para është studio të vogla. Që home studios, nëse ti atë ritmikën e ke pas. Po, sigurisht. Kështu që, po shumë mirë. Edhe kur nisi pas, kur e ke bërë këngën tatë të parë? Duket ka qenë viti 2012, këngën time të parë, pa publiku, që i kena në studio akoma, të e shoku im, janë 2005, 2004, 2006, që kena këngë pa publikume. A seriozisht e kjo, bro? A është hip-hop? Po, është hip-hop. A dini një fjallë, një... E dini pjesë, të rëpturës ti me ej, këthenu qiknena, ej, qikjo oskena, bosi biti, biti mvena, sa du shna kena, rapi bitches, bitches kena, po ma, tuko qiknena, beni trën në përvena, shkmek, kom rapi kena, hopi parna, puvina, hopi dytën, si një bina, kajina, hina, dhe të këtë botës na puvina. E këtu. Ja, do ta bëjmë kështu me pip, kështu që zgjo, do ta bëjmë se jemi shtet. E, po bravo. Sa... Ka qen 2004-2005 duket kjo. Po kena bë vetëm kështu për trip shoqëri, kena pi, kena night dhe bëjmë diçka. Nice. Kena bë kështu. Nice. Okej, okay, bro, atëherë do të pyes edhe për këtë, faleminderit edhe për këtë pjesën që e bën. Ne kërkoj falje për këtë pjesë të tekstit, po. Jo, s'ka problem, ne do ta bëjmë me pip, mos kërko falje. Mundohet të bëj edhe me pip, po. Mos kërko falje fare. Shive, e kam këtë pyetjen tjetër. Është pak kështu që t'ja bëjmë sik çefin vetes, a kupton? Okej. Okay. Kënga e fundit që ti ke publikuar. Që e kemi publikuar. Që e kemi publikuar. Të falenderoj shumë edhe për ftesën. Realisht po ta them që e një bashkëpunëtor shumë korrekt. Domethënë shumë rrall kam gjetë bashkëpunëtor të tillë, kaq shumë korrekt. Domethënë je edhe zyrtarisht, edhe teorikisht, edhe praktikisht e bashkëpunëtor shumë korrekt. Tani kënga e fundit Guantanamo pati një impakt fort mes njerëzve që e pëlqejnë popin e fort. Po. Okej. Okay? Tani a ishte kjo i strategjia jote që ta bëje një beat të tillë edhe një këngë të tillë? Guantanamo nuk kosht që u planifiku, thëmë drejten, nuk u planifiku, po unë e kom pas si një projekt plan në kokën time që pas muzikave që i bëra të funit, ishin kështu ritmike, gjera komerciale, doja t'jem vetë vetja. Kur e mora si demo, edhe e pas që është një këngë shumë e fortë, shumë e mirë, edhe du t'jetë një ndër reperat shumë të mirë, që t'jetë i përshtatshëm në tekst, edhe në ritëm, edhe në çdo gjë. Mendoja, bisedoja edhe me Kicon, edhe mendoja kush do ishte njëri ndër këta repera që do ishte ma i favorizum, ma i përshtatshëm që thejmë ne, edhe ishte, se di se ishte puna, shikoja në Instagram, duket kam pa, po se di ku që po, je këthin në Shqipëri. Po, e di, edhe keni pasë, po. Je këthin në Shqipëri. Po, ke bërë një like, më duket po, për koncertin, like, po. Diçka ka qenë. Për koncertin që keni pasë, ju edhe hina unë shikoja në Instagram, e shikoja që ishe këtu. Okej. Okay. Edhe thash, oj, kjo njeri duhur, se unë kam dëgju kong tu adhe me heret, cilat i ke. Edhe je shumë një repist i mirë për këtë projekt që unë vetëm e kisha planifiku. Shumë rrosh. Edhe ti e di që t'kam shkru me njerë. Po më shkryte. Po pse për shumë, pse syt nga Shqipëria, do më pse zjodhe, pse më zjodhe mu edhe jo një reper për shumë që e ke ati në Kosovë në gjithka. Po jo, kishte repera që ndoshta do i kisha ftu, edhe do kishin ardhë, edhe diso me propozoj Kico, po thëm drejten, nuk univa shumë rat, edhe jo për këtyn e reperave që i thojmë një në Kosovë Zvezda këta. Jo, për ti, shive, se adiku e kam pyetjen, unë e kam të strategjia, se kam të ajo, jam shumë dakord, dhe për vlerësimin, shumë faleminderit, po e kam të për shumë strategjia, ty të pëlqen mësë shumë të tregu shqiptari Shqipëris, dhe më dhënë, si e ke, dhe më dhënë, a e ke strategjitatën këtë? Jo. Se shumë rëndësishme kjo, dhe më dhënë që ta dim. Tash të flasim kështu drejt, unë është më shumë e vlerësoj rapin e Kosovës,
ti mos mos e merr përshtatje. Jo, do të rraf kur dalim anti vazo. Jo, shiko, e kemi shok gjithë gjithë. Po, repera shumë mirë ko Shqipëria. Fenomenal. Edhe Kosova e ka fenomenal. Edhe këta new school që janë tash modern, edhe ju që jeni si son them ty që jeni new school se ti je që 25 vite, 20 vite në hip hop kulturë. Jeni shumë të mirë, jeni shumë papam, edhe ju vlerësoj shumë. Po më duket që rapi i Kosovës është pak më i mirë. Ashtu duket mu, ndoshta. Se dikush mund ta bëjë edhe rrafsh, thotë po si në Shqipëri. Jo, më çfarë flet. Nëse flasim për rap, kanë, mos flasim për komercial. Kanë mbi 30 vjet, bro. Kanë mbi 30 vjet eksperiencë, po kupto. Edhe... Për shembull, kanë këtu atë vjetra, si është ajo Tirana, si është një... Tirana, po. Tirana. Ej, ajo është 99 Problems, Jay-Z në version Shqip. Po, po, okej, po, ama, shqipë, se... Thjesht nga që, se kam edhe i pyetje pastaj. Po që nuk duhet që ta bëj tani atë pyetjen. Je nga gati nga të vetmit artist relativisht të ri, se ti nuk je artist i ri, a kupton, ti ke bëu këngë gjona, domethënë shumë më përpara, a tani që na bën edhe rapin. Që zgjedh një strategji tjetër, ti edhe spotet, videoklipet që po i bën për shembull, ti po i bën në Shqipëri. Po. Edhe shumë bashkëpunime të tjera, do të pyes pastaj, po i zgjedh më i bën në Shqipëri. A domethënë a të pëlqen? A të pëlqen këtu? Do më të pëlqen televizionet, do më promovimi jo, këte e gjona si... Thëmë drejten sigurisht publiku në Shqipëri o shumë e mirë. Po thëmë... Pa... Se të gjithë një jemi, jo? Pa ofendu në do njerë. Se të gjithë jemi një, jo, pa ofendu. Se edhe në Kosovë janë shumë mirë publiku edhe njerës të dhe fonsat e krejtë, po... Unë personalisht për veti, basta jam një në Shqipëri shumë... Shumë nice, shumë cool, edhe në koncerte, kur kam hap koncerte këtu, tek me publik, pa. Edhe me meq, kam edhe shumë meq në Shqipëri, atë sa kam edhe në Kosovë, kam edhe në Shqipëri. Kurse bashkëpunimin e parë që e këna njës është me Stinën, ti edin, e këna bo këngën Perfection, tani e këna bo Bounce, Mavi, e me Stinën në kalidhë dhe jeta, you know, na jena shumë moti, ju keni qenë repista, na kena qenë b-boys, edhe na ka lidhë, ndoshta më ka lidhë për kjo arsye më shumë me, se në Kosovë, nuk që ka po ndo një shumë b-boys që sot jonë repista, e kupton? Yeah, me Stine më ka lidhë muhabeti, kurse me Sony Mola e kumë vlerësu gjithmonë, si këngëtare, e ka një zonë shumë mirë, edhe e kumë ftu, unë e kumë ftu Sonin, ka pranu me shumë dëshirë, këna bom në Kosovë edhe spotin edhe këngën, të Big Deals, edhe pastaj erdhë ashtu ti si erdhë si një meteorit. Si një ëngjël me krah. Doja gjithsesi që me ty më bëni sa. Okej, po shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Se do të ketë edhe bashkëpunime me reperat të Kosovës. Patjetër, edhe me reperat të Kosovës, po edhe me këngëtarët të Kosovës, bro. Je në rrugën e duhur realisht po ta them. Edhe e di edhe se ç'a do vi sepse kontakte kemi. Tani kam një sepse ti vetë ke zgjedhur playlistën. Okay, edhe du me lidh me si ka nisë, dhe me thënë ato atmosfera e atyre viteve që kërë këtë qenë b-boy, edhe paka shumë me vite që ti po të regon, kjo kënga ka qenë top hit, pa. Kënga e parë. Dr. Dre me Snoop Dogg, Still D.R.E., te atë lutëm a mund të avend...
Dr. Dre. Tani, e kam një pyetje shumë sinqert, edhe duhet të më japësh mesazh shumë sinqert. Zvicër i stok Prishtinë, Tiranë. Zgjedhje apo zgjedhje? Edhe a janë realisht tre botë të ndryshme? Do të thonë çfarë mendimi ke për secilin nga këto? Do të më thuaj me sinqeritet se e di që ti jeton në Zvicër. Në cilin qytet tamam? Aargau. Aargau. Është ofër Zürich, Basel, Bern. Në një anë mes. Kanton gjerman. Po, kanton gjerman. Okay, perfekt. Në Stok kam lindë. Po. Shkollën fillore kam mbaru në Stok. Okay. Kurse nga mosha 16 vite, ndoshta më herët, kam vinë në Prishtinë, ku edhe jam zhvillu. Ku edhe kam marrë karrierën e kërcim edhe shumë gjëra. Prishtinën e dush shumë. I Stokun e kam vendlindje, që nuk djen shprehje, se çdo njeri nga na vendlindjen e doj më shumë se çdo gjë, na mund të ikun kudo në botë. Prishtinën e dush shumë. Zvicrën ndoshta e adhuroj si është jeta, si është ligji jetësor, rregulla jetës. E kupton se unë jam një tip që e du rregullën jetësore, edhe kom qef t'jem korrekt. E Zvicra është shteti që është korrekt me ne. Perfekt. Për atë arsye adhuroj Zvicrën. Jo që e du, se nuk më lidh asgjë me Zvicrën, familja vetëm. Janë ato detajet e vogla që përbëjnë sistemin social. Bravo. Janë ato detajet e vogla që nuk të lejnë kurrë që ti të shkosh në -2. Bravo. Por a do kishe zgjedhur për shkakun ti me familjen tatë me jetu në Kosovës në Shqipëri? Do e kishe lënë gjithë këtë korrektes jetësore? Po ta them një ngjarje që më ka ndodhur para disa muajve në një televizion në Kosovë. Ishte pyetja do ishe kthy në Kosovë. Dhe unë u bëra shumë realist. Thash për momentin jo. Nuk do isha kthy. Pse? Pse nuk është akoma vani i duhur për mua. Se ti e mësu ma të regullën, ti e mësu ma të korektive sociale. Jo që se pastaj kritikat që da ti kom po në rjetët sociale nga e emision që kanë dalë, nga njerë që kanë fy, kanë shohë, kur u bërë ti Zvicran që 10 vite në Zvicër, e këso gjera, nuk është puna që unë që 10 vite u bërë a Zvicran, po kur të mësu është basta me një jetë shumë cakt, shumë korekte, kur është ora 7, ati është 7, takimi është 7, nëse takimi dështon, vjen 24 orë dhe në 2 ditë me heret, një telefonat, një informat, një e-mail, që nuk bëhet takimi, je i para informum. Tek ne. Qam ke kujtu, oke, vazhdo. Ma të rego ti një tek ne që është korekt. Institucione, qatë kishë ti dëshirë, vetëm një thuj, kjo është korekt. Ska zhe. Mua, di që më pengo, kjo mungesa e më pengo. Mësohëm, se këtu kam 30 vjetë, po. Më pengon kjo pjesa e mos informimit me email të gjërave. Po, sepse ajo është, a kupton, do të thonë, në rast se ti ke dhënë emailin e gabuar punë për ty, gabimi jot. Gjoba prap do të ecë ty ose X punë nuk u informove mirë fare për atë. Janë këto detajet e vogla, do të thonë se për një diçka të vogël, për shkakun jam detyruar të shkoj në për 500 zyra që të marr një vulë ose një. Po, këtë po ta them unë. Kurse atë s'e kemi. Po s'e kemi ne. Këtë po ta thëmë. Pa edhe të ta bëjmë, të ta bëjmë shumë shpetë. Na këna linë, jena rritë këtu. Këtu këna honë, këtu këna pikë, këtu këna mësu qo, këtë qo, mirë, gjithë e këna mësu këtu. Edhe do isha këthy. Do isha këthy edhe në Shqipëri, Shqipërinë e du shumë. Yeah. I love Albanian. E du me krejtë Shqipërinë. Gjithë Shqipërinë, jo vetëm Tiranën. Komplet Shqipërinë e du shumë. Gjithë. Kosovën e du ekstrem shumë. Ekstrem Prishtinën, lidhë jeta shumë me Prishtinën. Sanë që këna bon Prishtinë, kam betë në Prishtinë, betën atë. Edhe ndjej shumë, po tash po të flasim një jetë me korrekte, me kualitet, e kemi në Zvicër. Unë mund të them të bëhem patriot, ej, unë e lë Zvicrën vi këtu ose këtu, po jo se nuk është këtu. Unë këtu dukt me mendje këtu jam gjithkohën në Shqipëri, Kosovë dhe atje. Pra ata edhe udhtoj, vi 6-7 ose 8 herë në vit me makinë. Po më se je shumë më afër, bro. Po, ti je shumë afër, por në shkretët, a kuptoj, shkretët jo, se mirë, po 30 orë me avion, ju jeni pjesë, rasti më i bukur. Ato rasti më i mirë, thojë faleminderit
Po që ajo na mundon të shumë, po je shumë, shumë korrekt në të përgjigjen tate. Janë ato detajet e vogla, qoftë administrative, qoftë sociale, që na... që e bëjnë diferencë. Qa po ta bëjnë të një pytje? Kemi shumë bukurin aty. Se rove po ta bëjnë të një pytje? Ke pa një zelon tre asfalt rrug ku nalen njerës me makina dhe pin kafe në taras kafeterie? Asia. Gjoba, në rraset e bën atë idiotësi, gjoba varion nga $150 deri në konfiskim licence. Basta si është e mundur të blokosh një trak të rrugës që të pish ti kafe në taras. Po, mërba, po këtu marrin, po shqipe më se këte për shumë në Kosovë në Shqipëri marrin nga 10 euro dënim më për. Ti me 10 euro dënim ti e parko ku dusha të, kupto se ti pretendosh që e njeri që ke pare kur e bona të lloj gjesti. Rast tjetër është kur ti e le vetëm për 5 minuta, po që ti kur e bona të lloj gjesti, ti je... E pse duhet vlerësohet... Vetlan ka dytë. Pse duhet vlerësohet tek ne njeri me një makinë shumë shtrajt, dhe me lek ma shumë dhe njeri me një makinë shumë të keqe dhe të nevlerësot pse? Kjo vjen nga kam përshtyme që vjen nga fukaralliku historik që kemi pas gjithmonë. Po, qoftë edhe fukarallik shpirtëror, por edhe fukarallik ekonomik, do më thëmë varfëri ekonomike. Këto janë pasaj, këto janë faktor tjera. Unë të vlerësoj ti si person. E di, po edhe këto kam përshtyme që kanë qefta vlerësojnë personin si person, ma beso. Por, mundësit ekonomike dhe shpirtërore nuk ja japin atë lloj. A kupto? Sepse ka hall, do të fusi një njeriu në vetëm punë, do të fusi veten e vetëm punë, shpeshherë kafshojnë gjuhën me dhëm, ça nuk durojnë, ma beso. Edhe prandaj vjen edhe ajo mendimi, prandaj vjen edhe ajo më vonë që ah, shiko, kur të bohem, duhet të plasi komshiu. A kupto që nga kam përshtyte. E kena këto. E kena. Vllai, pse ke zgjedhur të bashkëpunosh me Erman Sistine dhe Westside Family? Unë tregova Sistine në një okay. Shumë ote dhe e ka një stil shumë veçant, është ikone R&B's, yeah. Këto e dim gjithë, është për mua është një ndër matë veçantit e R&B's top, që ka Shqipëria. Shqipëria, Kosova, yeah. Macedonia, yeah. Kurse me West Side Family nuk kena bo akoma një bashkëpunim, njëra mbisedime me Landin edhe Mirin, edhe të shumë ndoshtë edhe mund bëjmë diçka bashkë, po pa e bërë konkret nuk dua që të them asgjë. Pa e bërë konkret nga dyontë së bashku. Kena bashkëpunim, vetëm ju bashkëpunim akoma në Kong. Jena okay. Shumë shumë të mirë, po shumë shpejt, shumë shpejt. Shumë shpejt do bëhet, shumë shpejt. Lando, si mos të... Mos diskutojmë me tutje. Okej, do më në ti mendonë se janë artistë vërtet, apo thjeshtë e kenit njëtën energji? Jo, janë artistë vërtet, laj. Bravo. A e kenit dhe të njëtën energji? E kena energji, e kena... Keni kimin me njëni tjetër? Po, kimia është ngjashme. Po e vlerësoj si artistë shumë. Perfekt. Okej, kam një rubrik që është gjeni tekstin. Okay. Tani po i gjeti këto të treja, ke 180,000. Jo, ke 180,000 euro, po i gjeti të treja tekste. Po nuk gjeti një ikë, u dogje. Atë. Kim, çfarë po shef? Se mos po të ndihmojnë. Jo. Si është duke pa? Jo. Për zotin jo. Okej. Unë do ta recitoj, kështu si çun lajçi si Reshat Arbana. Teksti numër 1. Sot është festa. Unë kam dy ftesa. Je dhe ti, baby bukur, me të gjitha të vërtetat. Me të gjithë që duan shumë, natën me ty ta kalojnë. Të shikojnë, të vështrojnë, as një fjalë nuk po guxojnë. West Side Family. Cila? Oh, mama, nuk e di. Cila? E di që është West Side Family? Hov, qike, qike. Gjede, bravo, igur një. Hov, qike, qike. Ale, këtë tjetërën. E, ta paskon bo shumë të letun këtu. Hade? Më ka falë zoti, ketë hajvan. Unik. Më falë nan, e di që lujta mendve. Përri me do mangu, pa më matrendi vitrendve. Asi që rejnë gjin, përjnë gjin, vrajnë gjin. Unik Atili. Bravo. A më amrin e kongës nuk e di. O, ta fash, ketë hajvan. A, ketë hajvan, okej. U dojqë, Briz, u dojqë, Lena më zëmë. U dojqë. Okej. Po tekstin e gjeta. Tretin. E gjeta. Tani e tretin. Këjt tokat ish Jugoslavi, njëherë jam kon Iliri. Oshtë edhe histori, që Shqiptari ka udhëhequr ushtri për një Turqi, që e kish bo shkru me hi, po të mos kish trafti. 5.000 vllazni,
në Gjermani, Austri, Norvegji, Suedi, në Amerikë, që ki shqiptar ki. Në Itali, Family Mafi, si. Apo dom, pip, vi, zonin Mostani, Mostani se, ra! Enor! Bravo, e gjeti, i më, cila kom? Afrim Urboti nuk është? Ja. Jo, nuk është, nuk është, tash, nuk është. Është... Ti do të dani, mos të korë përto me star. Miru, aja ba star. Bravo, e gjeti. Aja ba star. Briz le, dhe apë që 180 mjero, qune se ka arë dhe nga zisa. Bravo, e gjeti. E bej gati, t'lutëm. Bëj gati t'gjitha. Bravo, bro, e gjeti. Aja ba star. Bravo, bravo, bro, e gjeti, e gjeti, e gjeti. Në gjera që e këra dhe gjuhë. A disa kan nget artista në këtë gjeni tekstin, apo ja? Ja, por, ej, real life hip hop, you know, bro. Bravo, bro. Tane ajo konga ajo. Ja, se s'ka bën me Ile Bris tani, lenë mos të dhimsen lekët. Si ka qenë ajo bosta barin? Ke qenë ti festimi edhe bini. E kam kyçën do edhe kur pi. E këto e kanë dëgju shumë. Bro, ç'a planesh ke për të ardhmen tatë artistike? Bro, jam të punu, një projekt vetëm jam të realizu, të punu. Edhe pas ti projekti shpresoj që do bëj një bashkëpunim me një persona po grup. Yeah. Edhe never stop bro, jam të punu shumë, kom shumë plana. Shpresoj se Zoti smi brish, shpresoj që Zoti ma dhuron shëndetin. Energjinë e kom shumë të mirë, jam shumë ready, jam shumë flok. Si thoni jo këtu në Shqipëri, jam shumë eger, jam i uritur për më bëj gjëra shumë më shumë. Unë të urë të gjitha të mirat e botës, se realisht je tepër korrekt edhe ke punu për me shku lart. Edhe jo për me fail ose për me dështu. Sa i dedikumi e në familje? Jo, më shumë familjar. Atë në ndimojnë familja dhe më? Po, shumë. Atë supportojnë, no? Familja është numër një që mund të supportoj. Se në që ose familja është kunder, nuk ti mund bësh do një gje, po nuk je i plot fuqishëm, shumë, nuk je komplet, thejmë ne. Shumë e vërtet, më. Ke edhe një gocë shumë bukur që uroj që të rritet. Ti ke qef që atë bëhet balerina, po qatë ti dojë zemra? Qatë ti dojë zemra. Bravo. Ti e nga ato babët që vetëm hapë gojën, babi jetë në lekët, bam, bam. Bravo. Qatë ti dojë zemra. Ti pik babë shqiptar. Shqiptar. Nuk ja imponoj punën. Bravo, ja imponoj. Bravo, bravo, bravo. Ja, na, serëzisht, bravo. Edhe ta... Asë ti s'ma mërë me që të ja kishe imponuar punën qunës. Ja. Çuni për shkakun kur shef kartat e mia që kam xhep to kartat e bankës e kështu thot kjo është e imja, kjo është e imja, kjo është e imja. E ka kështu qartaj. Por vetë, nuk është e mirë edhe kjo. Çuni vetëm kish hin e hip hop sa dëgjova në atë rrepturën. Po, është gati me rrep. Ai ka qef të Eminem, i ka qef të rrepet të shpejta. Vlla, e kam edhe një pyetje të fundit, e cila është shumë e rëndësishme, që dua që ti të japësh një mesazh gjeneratës së re. Benito, çfarë mesazhi do japi gjeneratës së re? Po mendon vetëm gjeneratës apo të muzikës? Gjeneratës së re për muzikën. Për muzikën. Po flasim për hip-hopin, për muzikën. Kështu, mos u dërzoni, edhe mendone mirë që do një bubo, edhe mendone mirë ku do një më shku. Qovë se nuk ke energji, mos up një kotë, ku kotë. Qëlimin cilin e keni, mos ndalni, keni me arrit një dit. Bravo. Edhe pse ju që i keni probleme me lek, do keni shumë e zor, që është real life të na, që kur ke lek është i ke dyrt hapur, por ju që s'keni lek akoma, mos të durzoni se ka njëri që do ju kap në dur të veta. Bravo, Allah. Bravo, Allah. Shumë faleminderit, mesazhi është krye vepra. Shumë faleminderit, uroj edhe që nesër pas nesër ti të suportosh sa më shumë gjërin. Dhe të urojë gjithat mirat njët, gjithat mirat edhe për projektet e tuja. Big Bosta, të përgëzoj shumë për emisionin. Shumë falim. Ej, shumë real life për ndje vjetën për në me. Nëse, u knoqëm, edhe më abet, shumë mirë. Edhe falenderoj këtë ekipin këtu. Teja, Brisi, e kam ekipin, i kam femra, vla. Po. Nuk kam... Pash. Ekipin e kom fem. Edhe rëtë shef, falenderoj shumë, se kam qenë shumë shpesh në radio televizionin shqiptar, më kam përkra shumë projektet mija muzikore në emisionet tjerë. Love All Albanian, ju du krejtve, shdo njerin, edhe shpresoj që viti 2024 tjetë vit, shëndetshëm, rahatshëm, edhe pak money.
pak më sa për me gëzu shpirtin. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Të dashur teleshikues, edhe ju të nderuar dëgjues të Radio Tiranës, për Radio Televizionin Shqiptar. Kjo është pjesa e parë e Rap Shtet, do kthehemi prapë në pjesën e dytë të Rap Shtet me një artist shumë të mirë. Kështu që qëndroni në linjë. We're back. Përshëndetje miq, jemi këtu në pjesën e dytë të Rap Shtet. Në Radio Televizionin Shqiptar edhe Radio Tirana jemi live, është normalisht është natë, por që për gjithë ju që jeni zgjuar, edhe po e shijoni këtë program, siç e anëshova në pjesën e parë, në pjesën e dytë kam një artist tepër të afirmuar, sidomos në skenën e hip-hopit, pra hip-hopit shqiptar. Emri i vërtet i tij është Mario Dino, por emrin e artit e ka MC Doza. E vlerësoj shumë, shumë faleminderit që erdhët, vlerësoj shumë edhe si artist, sepse e ke majt nga fillimi e deri, kam besimin se deri në fund ke për ta majt të pojësoj. Do me thonë një partizani i undergroundit atëherë, edhe vazhdo në sot dhe kësa ditë ta respektosh atë loj pjeset kulturës dhe më të popit, por që nga crowd tjetër, edhe verset e tuja, edhe strofat e tuja, edhe vargjet e tuja që ti i ke conscious rap, do më thënë të rapit të ndërgjeshëm, të conscious, i ke shumë të mira. Tani, në fillim fare, kur erdhe, kur u ktheve, edhe kur fillove të bëje rap, nuk e dija fare që ishe nga Tirana, por që kjo është një plus tjetër. Por edhe e vlerësoj shumë. Shumë faleminderit edhe që erdhe, Doza. Kënaqësi valla dhe urime dhe suksese. Shumë faleminderit. Emisionin, shkënaqësi që jam këtu, edhe që takohemi bashk pas një periudhe se disa vjeçare. Shumë vite, shumë vite, po. Edhe të falenderoj shumë dhe për prezantimin. Faleminderit valla. Në fakt, bro, se përmende këtë pjesën në Tirana, familja ime, nana e babit, ka originën nga Leskoviku, pra okay. Pika më jugore e hartës Shqipërisë. Edhe gjyshi im ka emigru në Tiranë, shumë i vogël. Unë sigurisht zemrën time e kam në Tiranë, dha gjithmonë. Prandaj. Do të thënë, unë imagjino, kam jetu 17 vjet në Greqi, dhe askush nuk e imagjinonte që unë do të shohesh edhe do kthehesh në Shqipëri. Kur i thash njerëzve, më thanë, a jeni terezi? Valla, ti ke jetu nga 94 deri në 2012 ke jetu në Greqi. Po, fundi 2011-s, pa ndru viti 2012 u ktheva. Domethënë, ti e ke pa me sytë tuaj integrimin e shqiptarëve të pas 90-s aty në Greqi? Po. Apo thjesht ishe në një lagje ku asë gjë nuk ndryshote? Unë kam qenë në një lagje në Athinë, la, ku ishin të gjithë pothuajse shqiptarë. Domethënë, zbrisje poshtë blie bukën, furxhiu ishte shqiptar. Gjithë shokët e mi, gjithë njerëzit, domethënë kemi ndajt gjithë grupi im një 20-30 çuna apo të flas tani gjithë shqiptar. Po flisni të greqisht apo me vetëm shqip? Shqip me njëri tjetrin. Si mësove gjithë? Shokë në shkollë sigurisht. Në shkollë, okay. Kam vajt në shkollë, kam bë 6 vite që është fillore atje. E shkolla full me shqiptar. Jo. Okay. Tani shiko se unë kam një rast të veçantë, më ndihmuan disa zonja greke që jetonin në pallat me ne dhe sigurisht që na kanë ndihmuar me shumë gjëra se shihni që s'kishim mundësi ekonomike dhe kishin dëshirën dhe më futën në një shkollë quhet Maraz Lio, që sot është muze, nuk është më shkollë, se është 100 ca vjeçare si shkollë. E më futën te kjo shkolla, edhe dashti aty nuk pranonin zakonisht të huaj. Edhe tani unë u gjenda i vetmi shqiptar në 300-400 nxënës sa ishin aty, që ishin të gjithë grek. A kishe të vështirë aty? Sigurisht që ditën e parë dha ishte e vështirë. Se në rast të parë edhe gjua ishte një limit, se 6-7 vjeç dija pak fjalë, nuk komunikoja dot në mënyrë të rrjedhshme. Plus asaj që ashtu edhe fëmijët që kanë qenë me mua në shkollë, sigurisht pa dashje, i kam falur sot, ndoshta ndikim nga prindrit, nuk donin të asocioheshin me mua. Ndoshta i kanë thënë mos rri me shqiptarin, nuk e di, po nuk asocioheshin me mua dhe nuk kam pas shok në fillore. Edhe pra po të vijet e kjo shkolla, do shifje i qunë që ishte i vetëm në obor. Që rinë të vetëm aty. Që isha unë, e normale. Pas e pas vështirë. Pas e pas shumë vështirë. Do më thënë, emocionalisht, po... Në atë kohë se kuptoja, po. Se kuptoja qa, pse, qa, kush është problemi, nuk e kuptoja qa ishte racizmi një. Se okej okay, të thush se ajt mo, mund t'isha e zëm
me ngjyrë, edhe okay, po e kuptoj që këta janë racist ndaj meje se jam shkaku i ngjyrës. Po nuk po e kuptoja, domethënë mendja ime 7-8 vjeç nuk e kuptoja çfarë ishte racizmi dhe pse këta po sillen kështu me mua. Po gjithsesi nuk e vrava mendjen për ata, rija në obor vetëm sigurisht edhe fillova duke bluajtur mendime, fantazi, daydreaming tër ditën. Më pëlqente shumë arti, më pëlqente të pikturoja, të vizatoja tër ditën, bëhet më lije kolora dhe lapsat, mbushja zarfet me piktura. Pëlqente shumë ngjyrat, arti, edhe kishim ato video games edhe atëherë kanë qenë ato kompjuterat me kasetat verdha ose gri. Edhe Super Mario, që kanë qenë këto, kanë qenë super i fiksum, sa që edhe kur isha në shkollë, nxirja fleta dhe vizatoja ato skenat e Super Mario, që i dhe i mbi kërpudha, ato tubat jeshil, dragoj e gjitha këto. Po këto, e kishe do më thënë, se do më prindrë dhe tujtë i kanë sigurua atëhere këto teknologjinë e funit, ato Walkman, ato gjona që e i ke pas? Jo, si kam pas, la. Edhe ato kompjuterin ishte si durat për vitin e ri. Në fakt, jemi sinqet, la prindin e mi janë kanë sakrifiku gjithçka për mua. Bravo. Kanë sakrifiku gjithçka për mua. Bravo. Nuk më mënë njerë ti kem pa të shkon të blejnë diçka për veten e tyre. Sinqerisht. Do me në atë që kam bua ta, unë nuk e dija dhe bëjt do të. Në atë nivel që e kam bua ta. Janë një sakrific e nga, papa. Nga zero, për nga minus 10. Nga zero, sigurisht se edhe të dy prindin e mi vinë nga një familje shumë të më dha. Pa pra ka shumë dhe... vlezër dhe motra edhe... Nuk ju ra për pjesë që babaj t'i lëndë, t'i lindë e t'i shkabra ka njësë nga zero. Absolutisht, po, edhe plus t'a lesh venin t'at, t'a lesh habitatin t'at, edhe t'shkosh me një vend ku që për hirt vërtetës ka pas racizm t'i arzakonqë. E vërtetës, do. A e kemi meritua, po se kemi meritua të racizm? Ta shti nuk mund t'a gjykoj këtë gjë, po sigurisht që ka pas një reputacion të keq rreth shqiptarve në Greqi. Do me në njerëzim do shta dhe prej frikës, se kanë digju lajme, kush e di çka kanë digju. Dhe prej frikës mund të ta mbyllni dhe derën kur ti shkoje e thoje dua një shtëpi me qira për shkakun. Nga jeni nga Shqipëria? Nuk, thoshte, faleminderit. E të mbyllni. Si thoni dot nga një shtet tjetër të paktën apo gjithsesi do të jetë pasaportë gjë. Do kuptoje se ata pavarësisht e njohin gjuhën ton kur e flasin. Pa vaj detit. Sigurisht. Edhe paga shumë kshu bro, ka qenë tepër e vështirë, po që njëkohësisht kjo gjë më bëri ky që jam. Pra fakti që kam nejt vetë në obor, fakti që fillova të bluj mendime dhe me shkrimin pastaj që më pëlqente shumë të shkruaj edhe të vizatoja, siç të thash, dhe kur vinë momenti që bënim këto eset në klas. Okej, okay, aty filloi. Edhe ishte për shkakun tematika një fundjavë tek fshati jot. Dhe është si e lezetshme kjo se kur bë kjo eseja një fundjavë te fshati jot, unë shkruajta një fundjavë në Korç, te gjyshja ime, se okay, nana e mamit okay, e kam nga Korça. Okay. Edhe dashti, atë ditë na lanë që të lexoni me set tona në klasë. E më thirën mu, lexoj e se unë dhe tani aty e morën vesh të gjithë ta në klasë, pra ishtë në ditët e para në shkollë, që unë jam nga Shqipëria, se nuk e dinë. E që atë ditë fillovi kjo pjesa që të thashë, pastaj që... Të distancon. Të gjithë. Pa përjashtim, nuk e egzageroj fare këtë që përten, më qënë tek pull. Pra vetëm nëse kishte një aktivitet përbashkët në klasë apo kështu që mund të kishte ose një ndërveprim. Ose duhet t'ju afronin po, mësuesit po, ose shkolla vet. Kishte ndërveprim, po pastaj nuk kishte se kisha shoqërinë që do dalim jashtë do lozim top të gjithë bashkë. Ndoshta më vonë ka fillu kjo. Mbas 5-6 vitesh kur po mbaronte edukimi fillestasi, thosh 6 vite që e kanë ata. Po pastaj ishte elementare apo. Edhe aty pastaj me këto eset sigurisht dhe presoret më enkurajuan se i merrin eset e mia ngjisnin tek dera e klasës si diçka e veçantë se tani të shkruash për një temë një fundjavë në fshatin tënd e të çosh të dorëzosh 4 fleta. Aq shumë kam shkruar me detaje çka do bëj atje si do vete të gjitha. Edhe më enkurajoi kjo gjë dhe gjithmonë kur kishte ese mezi i prisja doja të shkruaja doja të shpreja nuk e di. Edhe më vonë pastaj kur kam zbuluar hip-hopin, rapin. Hajde, okay. Si u njofta, hajde. Shoku im i ngushtë ka pas sa kushurin që jetonin në Amerikë. Edhe kur vinin që e takonin këtë, i sillnin gjëra prej atje, i kishin sill një CD me 115 këngë amerikane. Ç'a viti bëhet fjalë? Kjo është 2000. Okay. E ta shti ne aty la dëgjuam. Kishte çdo gjë aty me 50 Cent, me Tupac, me Ja Rule, me gjitha Dr. Dre, edhe shumë grupe tjera që ishin njohura, me Wu-Tang, Mobb Deep.
truri jonë shpërthele. Da njësa e më lideshim dhe shpia e këti shoku tim, që loznim PlayStation, Smackdown, që loznim atere, vendoste në stereo, hi-fi, që kanë qenë atere ato me boxe, na vendoste këtë diskun, e ne gjithë zgjidhnim kush janë këngët tona të preferume, edhe i mësonim deri diku si thosh. Edhe thash, kjo është diçka e jashtëzakonshme. Sinqerisht, ishte si një klik, thash. Do me thënë, ta njërës, thash, unë shkruajnë këto eset, se unë esej që e atë, shkruajnë këto eset edhe i thonë me ritëm edhe me melodi si për muzikës. Duhet të aprovojmë se s'bën. Dhe kena shpenzu si këtu është një a dy vite duke menduar që si mund të bëjmë një këngë, si bëhet një këngë. Duke nuk e kishim konceptin, si. Edhe, duke, do me më digjoni muzikë vazhdimisht, digjuam dhe rap grek më bon, edhe rap shqiptar kam digju, do me më natë pare që mund kem digju kanë qënë G-Bunny, To Die For, etjere, etjere. Edhe filluam me këpërës është pak nga pak të mësu, bënim praktik me njëni tjetërin, përshë mësoja një vërst të një reperi dhe e thoja. Shumë herë. A i shkryje, a i përktheje, dhe më thënë, a i shkryje në letër, ato qatë kapje? Jo, edhe këtu lindi dhe dëshira ime për të mësuar anglisht. Jam futur me kohë, kam bo gati 10 vjetë kurs për anglisht, e kam mbrojtur me master, me proficiency. Vetëm dhe vetëm që të kuptoja çfarë thonë këta njerëz. Po doja ta kuptoja thjesht si përkthim, doja ta ndjeja 100% sikur kupton çfarë është thelbi, çfarë po thon, si e thon, çfarë është këto fjalë që përdorin. Edhe një ditë bukur, duke ecur në lagje me këtë shokun tim ngushtë, takuam sa të shumë atyre që ata shqiptar, atë kohë merreshin me muzikë, me rap, si thua. Edhe na pan kështu ne me të veshur me FUBU, Homeboy, të gjëra, unë baja badana atyre, kështu kapele si për varse, 50 Cent, ajo që rutulloi. Edhe, më tha mu, a bo rap? Po, i tha shumë bëj, unë kodë, unë s'kisha bo tekstet e mija atyre. Të jemë na 13 vjetë kështu. Edhe i thash, po bëj, plas një vers tam. Unë i plas ai vers të një reperi grek, Nivo që vetë ai. E kisha mësu versin për mend se ishte shumë hit ajo këngë në atë kohë. Ja plasa më tha, po kjo është versi Nivo, se di thash, unë s'kam shkruaj tekstet e mia akoma. Po mirë tha, do të shkruash, a do të bësh këngë duaj? Ky ishte grek ky djalë ndërkohë. Ky ishte shqiptar. A shqiptar, okay. Shqiptar. Tupi i tij e ka emrin, nuk, domethënë, vazhdoj me muzikë më duket, po kam kohë që nuk kam folur shumë. Nuk e kam lidhje po. Edhe pa më unë bëj bite, tha, bëj instrumentale. Mund t'jo jap një dy bite, tha. Ai kafe të vogël. Ma më duket se i dam 20 euro diçka e tillë, e na dha 3 bite. Tashti ne marrim këtë disku me 3 bite, vemi në shtëpi, tha. U bë. E përveç sa e pyeta dhe para se ti i thash, po si bëhet këngë? Ku bëhet këngë? Pa më ka studio këtu, afër lagjes. Edhe ishte i studio e që s'ta merrte mendja kur që aty ishte studio. Unë kaloja për ditë aty. Ishte i derë e vogël që hyje brenda dhe zbrisje dy kate në tokë. E na tregoi këtu është studio, funksionon kështu. Vajtëm te studio, pyetëm sa është pagesa dhe ishte 25 euro një orë. Pra mbaronte ora, duhet të paguje lekët me vazhdu. Asi gjë. Edhe vajtëm në lagje i thamë njerëzve do bëjmë këngë. Ishin edhe dy çuna të tjera aty, të cilët thanë që edhe ne kemi dëshirë dhe u bëm një grup katër veta që e quajtëm në fillim Al 4. Në fillim menduam me quajt A Unit, se na pëlqente shumë G Unit, po e kuptuam që okay, kjo është emri i kopjuar, e bëm Al 4, pra katër shqiptar si të thuash. Edhe me këto tre bite shkruajtëm tre këngë të para, vajtëm në studio, ka qenë shtator 2004, pak a shumë. Pa 2003-2004, aty, 2004 besë. Vajtëm dhe kjo studio dhe e majmën që hyra brënda në booth. Edhe tani unë nuk e kuptoja fare si funksionon dhe gjëja. Nuk e dija që kur të flasë në mikrofon, më digjojnë ata brënda. Dhe ja bëra këshumë vetën time, po më dridhe në gjuin, thash. E majmën si tani, e shof brënda, te dhoma ingjinerit që shumë atë u qesht. Më thash, ua, po më digjojnë. Në kuptom, pra kjo ishte eksperienca e parë me studio dhe muzikën. Regjistruam këto këngë të para, na i eksportoi, ai na i dhan disk, kënga jon, zëri jon i regjistruar, ishte perë dhe vajtëm në lagje, tregojnë çunave disku me marrën gjithë. Atë pëlqeu zonë jot, atë pëlqeu zonë apo të duktej çuditshëm? Jo, më ka pëlqyer gjithë gjëja, edhe zëri im, edhe pse ishte era parë që e dëgjoja të regjistruam. Në cilësi të mirë, se kështu kisha provu, unë kisha regjistruar me telefon, me rekord, pra me një telefon tjetër e vendosja këtu.
E kanë qenë ringtones atë atë, nuk ka pas Papa, muzik DJ. Edhe kësha gjetë ringtone këtë instrumentalin e këngës të Eminemit Let's get down to business. E ishte ringtone ten, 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 ten. E vendosja këtu, këtu vendosja telefonin tjetër. Shtypja rec, shtypja play. Edhe thoja tekstin si për dhe në fund gjelej si këng. Herët fare kjo. Pastaj në studio ishte hera parë, pra që dëgjoja zërin tim pastër me të gjitha komponentët. Edhe vajtëm në lagjit të rrugë njerëzve, kënga jonë e parë e morën të gjithë nëpër telefona me Bluetooth infrared, e shpërndavëm kështu për dallë, u mor vesh që janë këto çuna të bëjnë rap. Kështu ishte si thosh eksperjenca e parë. Pastaj kena bërë goxha muzikë si Al 4 së bashku. Më vonë bot album? Jo, nuk bëm album, bëm vetëm kështu disa këngë. Më shumë ishte praktike, t'jemi sinqert me dy bro, te këto ja, 10-12 këngët e para nuk kam qenë aq fort, t'jemi sinqert. Sot kur i dëgjoj, më jep kështu një cringe, them. Nuk më duket diçka, ishte po pra se prandaj thash domethënë, a të pëlqente? Jo, zëri ok ishte, po. Zëri jot apo a të pëlqen? Shive, jo patjetër zëri, jo, pa të pëlqenin domethënë versat e tuaj. Në atë kohë po. Sot vaj janë kur dëgjon janë super super atëherë se tani normal. Jo, atëherë më pëlqente dhe e ndjeja dhe e përfaqësoja atë që bëja ditë për ditë dhe kur takohesha me njerëz në këtë punë nga më tër kohës vetëm thoja vërsin tim atë një që kisha 2-3 sa kisha i thoja tër kohës. Arrije kështu me tekste kështu të palosme me letra të palosme në xhep. Jo, në fakt që i vogël. Jo, nuk është kjo, prit të kam këtu këtë tjetrën të ta tregoj. Nuk i mbaj ashtu se që i vogël e kam pas fiksim që i mësoja përmend. Okay. Pra një disiplinë e çuditshme që nuk e di nga më lindi vetvetiu që unë ria e thoja vërsin tim 100 herë në shtëpi para se me dal. E kur dili aty te çuna e thoja uj. Ishte i përgatit. Uj. Okay. Edhe ishte edhe një si thua vendi aty i tij se kishte shumë çuna të tjera që përpiqeshin me u fut muzikës në të njëjtën kollë dhe kishte edhe shumë kompeticion. Pra u më mend vinin në shkollë çuna të tjera që bënin rap shqiptar që smenën më sot. Je ai doza, po të sfidoj në rap battle këtu. E mblidheshin gjithë çunat. Tashti, ti jemi sinqert me ty, në të gjitha rastet që ka ndodhur kjo, sa kam fillu, do të thonë kanë nisur ata të parët, kanë thënë çka kanë thënë, okay, kanë marrë një zhurmë të vogël. Po mund tashti më njihnin të gjithë që isha reper i lagjit. Që ja automatikisht ishe, sa filloja të thoja, po, sa filloja të thoja një fjalë të gjithë, edhe ai tjetri e kupton dhe vetë që okay, u demoralizote direkt, po. Ti ishe në zonën tënde. Pra, asnjëherë nuk mundua rasti që të bëja realisht një freestyle, të jem sinqert, edhe pra kishte shumë kompeticion, vërdall dhe ti duhet i kishe vërsat e tu në majtë gjuhës, la. Po të thoshe dikush plasë i vërs, po të mendoheshe, mbaroi filmi, duhet ishe bam. Dhe kështu në këtë lloj environment jam rritur, si të thuash. Dhe gjithmonë edhe sot akoma vërsat e mia i memorizoj përmendsh. Edhe se nuk e bëj dot ta lexoj. Dhe kur iki në studio, sinqerisht, shumë rrallë mund të më ndodhi, vetëm po tjetë një projekt edhe, shumë i vështirë. Po se më mend edhe kur më the në telefon që the nuk du t'i shof, du t'i më mend përmend. Po po, e kam që ke jam rritur kështu. E kam jam rritur kështu, gjithmonë dua ti memorizoj se edhe kur i thua më rrjedhshëm, më uj, edhe sinqerisht unë e them shumë herë, vërsat e mia i them shumë herë, bre, i them më ekstrem. Ti je në shtëpia ime, dëgjoj, domethënë ti je komshiu im, nuk e di si më shohin ata, po është ekstrem. Mund të them tani një vers, kushdo që ti do mërzitet ta dëgjosh 20 herë, 30 herë. Unë ri aty e them derisa mësoj. Po, derisa e them, ndërkohë që nuk po e mendoj që po e them. Pa par. Jo, se di, s'kam qenë kështu komshi me një rapper. Po vetë për shumë nuk është që i bëja këto. Po e di që një shoku im ka qenë komshi me Marisa Ekonomin. Edhe ajo për shumë në ora 3 natës ka pas shumë prova për teatr ose për një koncert e diçka. Në 3 natës e parole. Edhe kjo që dilte nga balkon, o mjaft me këtë parole. Se na lodhe ora 3 natës. Mund të ndodhi, dhe më ka ndodhur dhe mua në fakt që harova fare që ishte ora 2 natës dhe po bëja miksimin e një këngë në shtëpi. Edhe sigurisht më ka ardhur policia e shtetit, më ka thënë këtu në Tiranë. Në Tiranë. Po çka jam me policinë apo çam merr? Unë harova fare që ishte orari i tillë, isha komplet botën time, vetëm kur erdhën trokitën, jetu shqetësu njerëzit kësaj herë, po të lëmë me para lajmërin se thosh. Tash okay. Patjetër s'ka për ndodh, më vjen shumë keq. Po që mund të ndodhi valla se tash ti frymëzimi nuk pyet ku je, çfarë po bën. Mund të vi frymëzimi në vendet më të çuditshme,
kudo. Njerëzit vetë shkon shohin që nxjerr telefonin. Po, po. Normal më se frymzim është ai. Po, këtë punë e policisë, e ktheve në këngë? E ke futur më ne? Jo, se kam futur akoma. Se kam futur akoma, e shef. Duhet ta kishe futur. Duhet ta kishe futur. Sa gjëra shpëtojnë. Po shive se po flasim shumë për këto, për punën e freestyle, vetëm për punën e rapit. Edhe e di shumë mirë që je shumë i përgatitur edhe për gjëra të forta këtu ekskluzivisht për rap shtet. Patjetër. Sa edhe Brisi, gjithkohë thua kur do filloj freestyle, kur do filloj freestyle. Edhe, kështu që te e ne kemi aty në pult, sa kam stafin femra, jam shumë e fat, jam kështu, jam valla, unë jam për Union Europian direkt. S'ka më mirë. Dozë ti e ke një, verse të përgatit shumë fort, okay? Patjetër, bro. Dhe kam shumë besim që kjo do eci në mënyrë më maksimale se njerëzit të dinë se çfarë sjell Doza. Faleminderit. Edhe okay, live për rap shtet. Teo, me kujdes se do ta vëmë edhe nga fillimi, sepse do futet direkt live për Rap Shtet ekskluzivisht, për herë të parë në Rap Shtet. Let's go. Doza freestyle. Hajde Teo. Hey. Ti them do fjalë me dorë në zëmër, t'lutem mos më keq kupto. Kam kaluar pengesa, kam reflektuar për shumë kohë, kam bërë me qindra gabime dhe kam mësuar në ato. Kto janë këshilla të arta, me vëmendje më dëgjo. Nëse je në adoleshencë, mos mendo se di gjithçka. Ky është momenti që të jetosh sikur të nesër me un ka gjë një balanc midis kohës që shpenzon për argëtim edhe kohës që shpenzon për vetë zhvillim. Jepi jetës kuptim, nuk jena këtu pa qëllim, mos shko sy hapur në gremin. E di e ket vështirë të mendosh për vitet në vazhdim, pa dyshim dhe un si ty kam mendu, po gjithmon kam gjetur ko dhe me veten kam punu. Mësot të flasësh me edukat dhe me qetësi, mos vëno, mos keq trajto as njeri fal dashuri, mos ki zili, mos lak mo puno të arish aty ku do. Digjoj prindrit kur të flasin si ata as kusht të do. Mos i shqetso, kujdes me kësho që roesh. Mëso të kamuflohesh, mos jep info për veten nëse zdo të lëndohesh. Mos ekspozo pikat e dopta, se pikërisht aty do sulmohesh. Kryo struktura të mbrohesh, e une di që ti e di, por po ta them që ta dish. Mos abuzo me gjona të rënda, ki kujdes që do pish, ka substanca të forta dhe ndoshta si për balon mund të pësosh, bet, tripet, lëjmë, bresa për gjithmon. Mos unë gatro me asi gjo të palishme, risku shumë i madhe dhe ka pasoja të frikshme. Më beso, nuk ja vlen me të panuna në qeli, pse mos tjesh big boss zyrën tënde si zotni. Mos u përzi me njerës që zgëzojnë kur ti shënon një arritje, me njerës që për ty nuk dhan as një duart rokitje, me njerës që as njerës besun të këti, me njerës që s'të dhan as një mundësi. Mos u përzi me njerës që nuk kanë aspirata për rritje, me njerës negativ që cjellin vetë mërzitje, me njerës që as njerës besun të këti, me njerës që s'të dhanë as një mundësi. Mos u përzi, mos u përzi, mos u përzini edhe me këtë freestyle që ishte flak. Thanks, bravo Doza, bravo, bravo, can I see, bravo, can I see. Bravo, bravo. Thank you. Bravo, bro. Shumë shumë e bukur, shumë shumë e bukur. Kjo ishte, a di si, e kam e pyetur unë gjithmonë në fund. Yes. E, që them çfarë mesazhi ke për Rinin, po ti e dhe mesazhin këtu me këtë mesazhin. Kjo është gjitha. Kjo ishte tamam i qartë, Bris. Faleminderit shumë, e vlerësoj. Po mesazhi pastër pra. Kjo për është ideja që t'jave mesazhet e pastra. Shive ke nuk ka ndërhyrë në era për artistët e tjerë, Brizi. Era parë që po ndërhyr këtu te ti. Faleminderit shumë për vlerësimin. Se është kritike kështu e jashtëzakonshme, kurse teja pastaj teja shu gangster rapper, kështu gjithkohës. Me, okay, se kjo ishte një na tematika që un prek, sepse prek lloj-lloj tematikash, po që më pëlqente ta sillja këtu sot të, se është një mesazh goxha motivues për Rinin. Shumë faleminderit, kjo është tamam, domethënë motivational kurdo sa herë që duhet këtu, jemi domethënë gjatë gjithë kohës, mundohemi të japim mesazhe pozitive. Shë valla, se kemi fol deri tani, kemi fol për punën, për çështjen e emigrimit, është çështje shumë e madhe, a kupton? Edhe folë pastaj edhe se si nisi puna jote me hip-hopin, e ke nis atje valla, a kupton? Ishte botë tjetër, në thonjza. Po, kupton? Domethënë gjithmonë ke qenë minoritet në farforme, edhe prapë arrit të gjesh. Nga e ke isha më e madhe, ke pas, edhe pse nuk e kuptoja atëherë atë punën e racizmit që ishte, ti prapë ktheve, bonë, fillove duke bue set, fillove edhe a di si gjykojnë. Ti pas dy probleme, një që ke qenë shqiptar dhe një që shkruaj bukur, domethënë ja merr edhe atyre grekëve aty, edhe ja pas ke nxi jetën. Po që është arritje shumë e madhe, është arritje shumë e madhe. Edhe te ky tekst për shkakun ti ke përmbledh këto gjëra shumë mirë, sepse është ajo që ty të ka formu. Unë tani e shoh dhe mund duke pa atë të kaluën tatë, tani e shoh edhe se si ke ndiku, domethënë se sa pas ka ndiku edhe te rimat e tua edhe te gjërat e tua. Po, patjetër, sigurisht se fund ditës gjithashtu çdo gjë që jetoj, që mendoj,
të gjitha unë i shpalos në muzikë, i le aty për gjithë njerëzit i shofin, me të mira, me të këshia, me gabime, me të gjitha i hedh aty. Ky jam unë, kjo është jeta ime. Këto janë gjëra që dua të them. Sigurisht tani në 200 ca këngë që kam realizuar deri sot, mund të kem thënë dhe gjëra që sot ndoshta s'jam shumë krenar, po çelidhi ka. Kjo është pjesa e të qenurit kur ke një normale, kur ke një ditar publik, si të thua që mund ta shofi kushdo, do shofi dhe këto pikat, si të thua. Tani ti vëlla, 7 albume solo, ëh? Edhe 2 albume? 3 albume që kam bërë me grupin, po. Me grupin. Domethënë 10 albume gjithsej. Paga shumë ashtu i vjen. Okej. Po ku janë? Janë online, janë po, patjetër. Gjithçka është online, domethënë që ta hap këtë tematikën kështu, dha për shumë vite, domethënë këngët e mia kanë qenë nëpër kanale të ndryshme se nuk e mendonim se do vinte një ditë do bëj interneti kjo që është sot, sidomos te pjesa e muzikës. Pra, me bëni muzikë, thjesht donim ta hidhnim diku që t'ia tregojmë diku që shive kanë bëj këngë këtu në YouTube, dëgjoje. Po. Dhe kanë këngët të gjitha të shpërndara, pas një lloj të drejte, pas një lloj kishim të gjitha në mëshirë të fatit. Erdhi një pikë që i thash vetes, ok, tash ti un kam arritur deri në një pikë, pash që edhe po rritej audienca, gjitha gjonat, kërkesat, tash duhet të bëj diçka që ti sistemoj këto gjona. Edhe u futa një punë shumë të gjatë, me ndihmën e disa miqve të mi që hapa një kanalin tim zyrtar, fillova i mblodha të gjitha këngët e mia, të gjitha të drejtat, çdo gjë me producentat, me të gjithë njerëzit dhe tashmë këngët e mia janë edhe në YouTube, Spotify, iTunes, në të gjitha platformat, të gjitha i menaxhoj unë me stafin që më distributon muzikën. Dhe jam super krenar që e bëra këtë gjë në jetën time, se më ne kapa në një pikë që po ta kisha vonuar edhe çik mund të ishte edhe shumë vonë. Edhe në çfarë sensi mund të ishte edhe shumë vonë? Mund të ishin çfarë? Çfarë të kishte ndodhur? Mund të kisha humb shumë në këngët e mia, shumë të drejta, kupton se ne atëre nuk e dinim këtë pjesën fare vëllai të drejtave të autorit. Ne thjesht bënim muzikë dhe hidhim në internet. As nuk ekzistonte në mendjen time se pra unë me producentin duhet të firmosim një kontratë bashkëpunimi, bashkë, të gjitha këto nga mësu tani afër të gjë. Zezan mbi të bardha. Normal. Zezan mbi të bardha, ajo është edhe më sinqert pasaj bashkëpunimi kur e ke Zezan mbi të bardhë. Patjetër. Edhe të ndihmon shumë. Patjetër valla. Edhe shqyr Zotit që gjatë gjithë kohës kam bashkëpunuar gjithmonë me miq, me njerëz që janë shokë edhe të cilët kur erdhi momenti sigurisht bashkëpunuan me mua në mënyrë shumë të mirë. Pra tashmë të gjitha këngët e mia ndodhen kudo, valla, në të gjitha platformat për njerëzit për të dëgjuar, edhe shpresoj në të ardhme që të bëhem akoma dhe më i informuar rreth pjesës se si funksionojnë gjonat në muzikë në mënyrën e brendshme të saj, flas. Po çfarë lidhje ka me anë tjerë të informuar ti vetëm në shkruaj kontratë? Tashmë po, po se vritmen, normale, po, po. Ajo është më se normale. Po mirë, a ke pas vështirë kur u ktheve domun 2012-2012 ka qenë vit shumë i bukur atëherë me për rapin, apo sa filloi të reformohesh në mënyrë shumë të fortë. A gjetet vështirë të hyen tregun shqiptar? Domun ku bazove? Çfarë strategji ndoqe apo erdhe thjesht ndoqe pasionin, a njihje këtu njerëz, domun kishe kriju kontakte që u fute në rap? Te la un kur erdha këtu. Në Shqipo, po, se mos. Patjetër, patjetër. Kur erdha këtu nuk njihja asnjë njeri. Shtrot çfarë? Nuk njihja as Tiranën. Domethënë un dia të shkoja në 21 deri në Laprak, në shtëpia e gjyshes deri te shtëpia e Hallës. That's it. Pastaj ku do shkoj, çfarë do bëj? Shqyr që kisha këtu djalin e Hallës, kushurin tim, që merr janë telefonin dhe vëlla, dua të ikin në filan vend, si shkoj atje? Em shpjegonte ai, do zbresh këtu, do hipësh këtu, do shkosh atje. Edhe sa erdha, komunikova me shohun tim, me Andin, i cili ka qenë gjithmonë producenti im, edhe i thash, vla, do apim një studio në Tiranë. Si që shtek, do t'a gjej unë. A ishtë akoma në Greqinë, ndërko, unë isha vetëm tu. Dhe dola bashkë me kushurin tim, kërkova për të gjeja një banes me qëra, cilën do t'a bëja një dhomë për të jetuar, dhe një dhomë do t'a bëja studio. E gjeta këtë shpinë, diku mbrapa shkollës Abaudin Gabrani ka qenë, edhe mora në telefon shokun tim, thash vllai, kam gjetë vendin. Do iki do blej ça duhen, mobilje, tavolina, gjitha gjonat. Bëj gati pajisjet në studio që kishim në Athinë, se kishim hap një studio në Athinë tonë. Ka do merrni po të njëjtat pajisje për më. Po, bëj gati gjonat. Hypi autobusit dhe ajde, thash. Ta ndërtojmë këtu, ta vazhdojmë këtu atë që nisëm atje, sepse ne në fund ditës i thash ne bëjmë rap shqip.
sa do në Greqi, ne naftonin në ca koncerte, bërëm disa bashkëpunime, disa gjona, prap, deri diku e kishte limitin. Tash, ne duhet të vim këtu, të jetojmë këtu, se ne nuk mund të flasim, të flasim publikut shqiptar, ku ne sjetojmë këtu, ne nuk e dim realitetin. Lufta bëhet në vendngjarje. Pa tjetër, ne nuk e dim realitetin shqiptar. Pra duhet vemi atje, të jetojmë të aty, brënda në atë shoqeri, që të mund të flasim për atë shoqeri. Shu që mostazjas shumë bro, erda, fillova, gjeta vëndin, bleva mobiljet, erdi shokuim, dërtuam studion, edhe fillovëm duke punu. Unë tash do bëj një album solo, e kësha bo, bo dy albume unë atë kohë, e kësha bo në Greqi, albumim Gjamfare, Dhoma Erët, 18 vjetë, kanë qënë disa këshu, po thash do bëj një album të rrit ashti këtu, edhe do rrit a punoj me Terezin time. E fillova tu i bo një nga një këngë, ndërkohë edhe punonim në studio, pra vini njërës që registronin këngët e tyre, me pagesë, me gjitha, edhe fillova tu punu këtë albumin që quhet Qesh Pak Se Kaj Serioz, që është albumi debutues, si thuash. Debutues për që të futi mirë në pozicionu e mirë në treg. Po, e vërtet është se në fakt të ka i album shpërtheu një nga këngët që u mendoja që mos ta publikoja fare, që është kënga Mami dhe Babi. Nuk e di pse më duke si një këngë mesatare, nuk më duke si diçka wow, dhe pse kushdo që vjen në studio thotë çfarë është kjo, si të erdhi kjo ide. Edhe punova këtë albumin goxhalla, e punova gati një vit e gjysë me Terezi, ndërkohë hidhja projekte tjera me grupin tim ose solo, po këtë e kisha gjithmonë në studio që e punoja me Terezi projekt mbas projekti. Edhe erdhi momenti, nuk e mbanim dot në studio. Na fundi 2013-ës. Edhe u detyruam ta mbyllnim. Edhe mua tashti më ngeli albumi projektet hapura. Të pa përfunduara. Edhe i mora këto pajisjet në studio, i çova te shtëpia këtij shokutim, i thash bro, aman, veç mi bëj mix master, i thash. Ktu në shtëpi nuk ka problem. Kemi ne aty te shtëpia e tij, kena bëj gjithë mix masterat. Bëra gati, ula vet në internet gjithaj program, e bona të kopertinën vet. Okej, okay, po. Design. Videot me lyrics vet. Dhe tashti ndoshta kjo do doja ta kisha korrigju këtë gjë vetja që nuk i hodha këngën në një kanal timin. Po gjeta i shok që kishte i kanal që kishte ca subscribe dhe thash vllai diçka i hidhe aty albumin. Edhe aty është akoma ai album. Se more dot tani që i ke. Jo, e kam edhe te kanali im tani, po e kam lënë aty për hir të që janë aty ato klikimet, komentet e njerëzve që janë bërë që në atë kohë, që është një kujtim i lezetshëm, kështu që i kam lënë aty, po që jam me bashkëpunim, domethënë, është jam në rregull, nuk është se po më merr dikush si thua, okay. Të drejtat e këtij. Okej. Okay. Edhe publikova këtë albumin, ëh, e kur doli kjo këngë Mami dhe Babi, unë thjesht e hodha si video në YouTube, e harrova fare që kisha edhe këngë atë ditë. Ditën tjetër zgjohem unë shoh kishte marrë nuk e më një 20,000 klikime thash. Tani për mua atëre ishin shumë dha. Domthonë kisha edhe videoklipin e ruletës, ruleta në atë kohë mund kishte 27,000 views, ndërkohë kjo i bëri për një ditë 20,000 thash çka kanë ndodhur, Facebooku na këto ku shoh unë tani kishim bot tag në për kështu faqe, kishim bot si meme. Atë gjën. Edhe u bë shumë virale, si tu shfillon njerëzit tu e dëgjosh shumë, tu më shkruaj, tu më bë, fillon tu marr njerëz, tu më bë follow, thash okay, diçka po ndodh, diçka po lëviz. E po ishte e çuditshme se unë atë këngë nuk doja ta publikoj. Ama kam mbush mendin një kushërim që erdhi me pushimet ca ditë te shtëpia ime dhe ja vendosa me gju. Ai dëgjovi aq shumë dhe tha vlla, publikoje këtë këngë se s'bën. E nejse long story short bro, ajo këngë si thosh. Ajo e dha atë sparkun. E dha sparkun, kishte edhe ja dy të tjera tek ai album që dhe ato ecëmi, po kjo ishte the hit si thosh. Mbas kësaj pastaj u motivova shumë. Edhe edhe vazhdove me tjera, Sidi atëherë, si Tarifa që e kemi shok përbashkët atëherë vite. Përshëndesim. E përshëndesim. Edhe duhet vi edhe ai këtu. Ka dhe ai shumë story, shumë gjona. Ka shumë story me hip hopin. Edhe ai më pa thon atëherë për albumin tat, për Qesh Pak Se Pak pse ka serioz. Edhe më tregote për shumë gjitha këto këngët. Po më shiva, atëherë ka qenë e lehtë, po ajsa edhe shumë e vështirë. A kupton sa atëherë kanë qenë shumë këto si sot e kësaj dite, po atëherë ka pas turbofolk shumë. A kupton, ka pas to
Drivje Belli, këto Belli Dancing, këto... Tashti ato do jenë, ato do jenë gjithmonë, bro, s'ke qa bënë, tashti që... Edhe kemi pas vështirën me ato, se gjithmonë koncert, po ta thasha, dhe sot e kësaj dite, shef Emra, për shumë që dalin koncert, edhe ta hap koncertin, nuk e di qa, në njoni me klarinet që o zot. Tashti okej, bro, shiko, në atë kohë edhe unë kam qenë shumë, se të gjukuse, kështë daj rymave të tjera, po. Do më kur ftonim në një koncert më jo, unë nuk vi vetëm ose s'vi fare me po, ka qen, kam qen kështu njëri, kisha si tip kështu thoya. I garapish më? Tash ti po bro, se shiko tani. Se lek. Jo, më nuk ka lidhje, jo për atë pjesë. Por e kam shumë tek pjesa që kam qen shumë kritik ndaj rrymave të tjera muzikore, sikur tani hip hopi është më i mirë, gjithë tjerat janë kot. Jo, sot mendoj ndryshe komplet. Sot i respektoj të gjitha rrymat e muzikës. Ai dëgjon këto për shume elektronike këto, janë të bukura ano. Po t'jem, do me thënë e zëm, jam t'u me makinë për qef, edhe del në radio një muzikë t'i dhe t'i qef, me gjithë qef, dhe unë bides radio, kam edhe... Dhe radio, në të thëmë, ti, jo, edhe për qefin t'im. A ke në chill dance, house unë music. Unë playlistën t'im e kam metal, dhe, për njerëzit heavy metal. E që ta t'i qo një, dhe një. Manowar është një a grupet e mi të preferum. Bravo, okej. Okay. Edhe tjera, shumë Metallica, shumë të tjera, më pëlqen këto rymat, pëlqen edhe të ndryshme, dhe sinqerisht. Vdesër Manowar, sidomos ajo Warriors of the World, është njëna këngë që mu më bën uplift, më ngresi njeri, është super, super këngë. Wow, okej. Okay. Pra, tash me bëllar kam ndryshu mendim shumë përsa i përket rrymave muzikore atje dhe i respektoj të gjithë artistet që bëjnë artin e tyre, sepse ashtu si që shofim ne i popin se i dim ato gjërat që ka të brëndshme, ashtu e shofim edhe ata rrymën e tyre, dhe duhet respektu. Pra, e kam hequr atë mentalitetin e hip-hopi, jemi ne dhe ju të tjerët, çfarë bëni ju këto, nuk janë, nuk janë. Sepse edhe ato e kanë hequr mentalitetin për ne. Domethënë se ka qenë reciproka, kuptoj ka qenë. Ne kemi folë edhe me Indrin, me DJ Indrin që ishte një puntat më parë, domethënë ka qenë vështirë atëherë për neve. Super. Fillimi i viteve 2000 që u futëm ne atëherë, se të dilnin këto rock artistat që të prishnin punë, ju s'dini me bë muzikë, po edhe kishin edhe s'kishin faj. Pse kishin faj, ishin se para gjukonin. Do më thoni fusin gjithë me i thes. Por, pse kishin faj pasaj, ishte se, pse nuk kishin faj pasaj, ishte se realisht këngët atërët e mame nuk, gjitha muzikat e vjedhme i kishim. A kupto? Po sepse po jo të vjedhme po ta. Edhe unë i kam disa këngë kështu që i kam bërë me muzikë që atëherë i gjej, kanë qenë këto Shadow Vile, kanë qenë ca platforma që sot që YouTube-i është bërë me content ID dhe kështu, të gjithëve na ka dalë aty që e ka filani muzikën. Të tregoj një të fortë, ka pas një emision atëherë, më duket në Vision Plus ka qenë Julka, viti 2004 ose 2005 diçka aty, okay. Mbas edhe më përpara. Tani, ne ishim me grupin Sweet Company, okay, që kemi pas atëherë në fillim. Edhe, po shifni televizor, se ne rrinim shumë të shpia shpatit, dëmën shpati që është në Amerikë sot, që e përshëndes, edhe shifni këto emisionet dhe mërnim mutallin me këto emisionet, mërnim telefon, nuk e di, kemi pas i humor tjarë zakonshme, dhe se shpina i gjithmonë e ka pas borsë, se njerës dhe vetë ka pas në Amerikë. Edhe shofim tani të kjo emision i Julkës atëherë, ishim ftu një grup. O nga Elbasani, ose nga ishim, po ishim që rapper, a kupto, po me ato stilin Chicago Bulls, okay? Me ato, edhe me bandana, okay? Po. Edhe, po ishte shumë serios njoni nga këto, edhe me mikrofonin në dorë, edhe ishte, që të tregoj për këto të vjetme, edhe ishte kështu, se kishte edhe publik, teenager, adoleshen, edhe madhe mikrofonin në dorë, edhe rritë serios fare, edhe tha, në gjë, dhe se, të bë problemat e që i vidhin shumë kongët. Ka i gjotha që në rasem në gjeni ne, si grup, në i kongë të vjedhme, në i muzikë të vjedhme, unë e lej muzikën që të ashe edhe kërja jep njoni aty nga publiku. Po ajo, edhe kështë janë tërfrajtere, leja të kongën, ajo mëse quja të, sa atë në nëzorën, ne e bon për qef, po e nëzorën, mori e mërë e gjithë. O, sa kemi qeshë. Ke plot story të tila. Edhe ka qenë realisht problemat tere me këto muzikat e vjedhme, se ne na pëlqente se ne ndikoheshim nga ajo. Po realisht dhe producentat s'kan pas faj se ishte një rrymë e re për Shqipërinë atë kohë dhe ndoshta dhe jo të gjithë dini si me boj muzikë të mirë fillti popin atë. Producent Zeza burse të gjithë me studiot e vjetra, çfarë producent. Po pra atë po them, që ka qenë tepër e vështirë. Po mos kishin ku të merrnin. Plus, informacioni ka qenë më i rrallë.
Se s'ka pas shumë, do më thonë internet ka pas, po nuk është që hyta i internetit, a kuptohet. Prap, shqiptarët ishin me influencë San Remo e gjëra bur. Edhe normal. I popi këtu perceptote nana e më the thash, pastaj Dr. Dre, do më thonë, që fillun. Edhe prap shumë pak, edhe sot po t'i pysh për shumë shqiptarët, janë shumë pak, janë shumë të kufizum, sot jo, po që janë shumë të kufizum për shumë të i popi vjetër, ato s'ka shanse fara, bur, njofin M.O.P. e Insane Clown. Një pjesë e madhe vërtet është që nuk i njeh. Po, si a kanë iden. Me përpjekjet tona për të krijuar sa më shumë muzikë, shpresojmë që të arrisim sa më shumë. Ajo po. Po ne do mundohemi për të ardhmen, ne do mundohemi për të ardhmen. Si ishte ajo shpreha që thoshte mbolla mbolla një pemë sot, hijen e të cilës ndoshta nuk do arrita ta ndjej. Pra, përpiqemi të bëjmë diçka që ndoshta ne mund mos t'ia shohim frytin tani, po për të ardhmen mund të ketë një ndikim, si të thuash, të ndjeshëm. Shpresojmë. Jo, shpresojmë patjetër, shpresojmë se zmetim po ja bëm. Po, shive, e hapëm pjesën ta, do më thënë, e hapëm këtë gjysmën e dytë episodit, të rap shtetë, radio televizion shqiptare dhe radio Tiranë, edhe e hapëm me këngën i famshëm. Këngë slash klip, okay? Tani, u bë fenomena në TikTok. Ç'a ndodhi? Apo ndodhi si puna e albumit të parë kur erdhi këtu, domthonjë që mori flak vet. Domthonjë ç'a bëre? Bëre ndonjë gjë? Ashtu ndodhi. Jo, un thjesht, domethënë këtë bëj. Mos e kesh tip në butona. Jo, sinqerisht. Un gjithmonë domethënë e mbaroj projektin, e publikoj domethënë në Instagramin tim, çan këto rrjetet sociale që kam, që përdor, them njerëzve kënga e re. Edhe merr flaka. Në ai moment etuti është në dorën e tyre. Po pra, si sa e shpërndajnë. Po, nëse atyre ju pëlqen realisht do shpërndahet. Kështu është, domethënë. Tematika është shumë e bukur. Ça të ka frymzu? Se doli në një moment kur vlonte Big Brotherizmat e gjëra, domethënë çfarë. Shikoj, më shumë frymzoj. Edhe prej eksperiencës personale, por edhe prej njerëzve që kam në rrethin tim që njoh, që domethënë kanë dhe ata eksperiencat e tyre dhe i kam pa, i kam dëgjuar historitë e tyre dhe kam kuptuar se bota pra e të qenurit i famshëm, e fama dhe këto, nuk ka vetëm atë glamur që shefti në rrjetet sociale apo në kështu, ka dhe një mbrapasken që është e hidhur, që ka dhe aspekte negative shumë dhe thash, pse jo mos ta bëj një tekst me një tematikë të tillë, pra me tregu këto aspektet negative që dikush ndoshta nuk i di, edhe pse jo, mos ta marri si informacion dikush që do me për shembull me u fut muzikës apo botë spektaklit të artit, ti dëgjoj edhe këto, ti ketë parasysh se neve s'na i tha dikush atë, e kupton? Po. Se erdhi momenti që u ballafaquam me këto gjona, në një moment që ndoshta s'ishim dhe gati se askush s'na kishte përgatitur. Pra kjo një, mund të jetë një këngë që mund t'i shërbejë dikujt me. Po. Që do ai ta mendoj mirë që e prita, duat i futem realisht. Po. Kësaj pune, sepse ka këto pasoja në mbrapa që vinë, sigurisht. Po. Dhe është person publik, si shte dhe vargu i pari këngës, që nga momenti që ti zjedh më bo person publik, duhet pranosh se do jetosh me paranoja për dit. Sepse, këshu, ka tëra të gjërat që flasë të teksti. Umbja e privatsis, njësit do flasin gjithë shka për ty, zdo kush më dalit komentoj ty dhe zdo gjë që të rethon ty. Pra jeta jote s'është më jeta jote. Kam bullizuar një kështu social media bullying. Çiko, kështu bullizime gjona nuk. Jo, në sensin shame gjona. Sa dush, valla, po nuk. Po ndoshta në fillim ka qenë çik kështu, se është fillimi dashit e ti nuk ke mësuar që të vinë në rrobë dashit në hapësirën tënde aty në internet të shajnë të thonë kritika në më të ndryshme, a kupton? Fillim ka qenë qikë si këshu që, ok, që po ndodhë, pse po ndodhë, po gradualisht fillova ta kuptoj që, ok, kjo është pjesë e punës, va. I kulluar t'jeshti, më i miri, nuk shpëton. Kotje, nën Tereza t'jeshti. Po, nuk shpëton, a kjo. Këshu që, t'jesht futi një mëndjet let, atyre, mos je për rëndësi, vizion tunel drejt qëllimit tëndë. Sepse po ndajte të meresh me çdo qenë që t'le e rrugës, nuk do shkosh kur në destinacionin tënd. Të gjë unë e kam mësu gradualisht, po them, se në fillim sigurisht në fillim kam pas dhe unë atë sikletin që parasysh tani se nuk je mësuar të futesh aty në internet të shohësh njerëz që po të shajm që të si njerëz. Të prekin sigurisht normale dha, po që tashmë e kam ndar mendjen, bro. Do jenë gjithmonë këta. Por në të njëjtën kohë unë kam një konceptin tim kështu. Tani e zëm se janë 100 komente. Në ato 100 komente janë e zëm 10 veta që po flasin negativisht.
ti në qofë se në zamonin në ref atjet, ata 10, ato 90 të tjerët i marrin të mirë qen. Bravo, e dashti që ndodhë, ti po i ofendon ata 90 të tjerët, që ti kohën të ndë dhe vëmëndjen të ndë, po ja jep tyre 10. Pra, është ofendimi madhë dhe unë nuk e bëj këtë që. Unë do i jap vëmëndjen time atyre që më supportojnë, se në fund ditës la, to njerëz mu nuk më njohin personalisht. Nuk e din si e kam unë jetën time, çfarë është. Ai ka, po ai shef një gjë aty dhe thot ti je kshu, ti kshu. Po. Kështu që nuk ja vlen me i marr për bazë fare. Absolutisht, absolutisht. Pse sepse ka drejtën e fjalës. Opinionet duhet për mua opinionet që janë të vlefshme janë prej kolegëve, një që i kam të afërm, familja, shoqëria ime rreth imi ngushtë që vërtet ja u dëgjoj atyre se ata më njohin, më mjetojnë mua. Kjo për sa i përket kësaj pjesës, pra, kshu lindi bashkë në gjitha këto më të shohën drejt kësaj tematike dhe kënga i famshëm. Tani, për sa i përket këngës i famshëm, a beson ti te këto kontrata me djallin që flasin këto shpesh? Është në mënyrë figurative, sigurisht. Në mënyrë figurative, po ta them edhe unë ty, a beson ti te kjo? Besoj se ofru dikush që dalësh në herë nga vetja, domun të bësh një kompromis në cilin ti do marrësh. Patjetër, po. Patjetër, sigurisht. Industria muzikore valla i ka këto gjëra. Kush ka qenë në çmenduri e madhe? Jo, shikoj se un asnjëherë domethënë nuk kam pranuar me u bë pjesë një labeli që më kanë ofruar kontrata me marr menaxhim total, me nxjerr muzikë, si çmendojnë ata që duhet dalë, me investuar në videoklipe, me investuar në gjithë imazhin tënd e si gjithë ato. Por nuk kam pranuar deri më sot. Tashti, kjo s'do të thotë që në të ardhmen, nëse mua më vjen një kontratë që i përmbush ato që dua un, edhe nuk më ndikojnë tek pjesa artistike, çfarë do prodhoj un, edhe mund ta pranoj. Po deri më sot më kanë dhënë kontrata që ka qenë ndikimi total. Po. Edhe nuk kam pranuar. Por që sigurisht që ka, dhe, normale ka, domethënë edhe një deal që ti mund ta firmosësh që e zëm ta quajm në thonjza deal me djallin. Është një deal i cili ty po s'ka problem. Është një deal në të cilin ty të marrin të gjitha të drejtat e muzikës, të marrin përqindje super të larta. Pra kjo mund të jetë një kontratë me djallin se në fund ditës ti po del me humbje. Në këtë sens, po dhe në njëtën kohë ka dhe kontrata të tilla të cilat mund edhe ta shkatrojnë karrierën. Ky e ke pa videon e këtij që ka bë është bërë virale këtë fund, këtë Cat Williams, po, këtë komediani. Po, po, po. Më duket, në disa momente më duket që shumë i pira i aty. Mm. Por, disa gjëra për shumë që i thot për këto personajët televizive, më duket se i tepron, por në shumisën e rasteve janë reale. Për këto lloj kontratash flasun, a thu ekzistojnë ato këtu në Shqipëri? Se edhe kam parë edhe s'kam parë. Edhe ndoshta, dhe, sinqerisht vetëve ti unë nuk kam një eksperiencë të tillë në ato nivele kontrata që po thua. Je i përgatit? Thash dhe njerë, nëse më ofrohet një kontratë që nuk më ndikon te pjesa ime artistike, se ajo është pjesa më e madhe që më vredla. Pra ti nuk mund të vish më thosh mua se çfarë këngë do bëj. Po. Se unë e vendos çfarë do bëj. Po. Një kjo, dy, të jenë përqindjet fair, të jenë të drejta, mos të jenë përqindjet ashti... Ma okay. Të janë kontrata biznesi, unë po them për këto tipa të dhe që ta blokojnë komplet ja, karrierën nuk, ta dhe në moment që ti i thu jo, a kupto? Jo, s'më ka ndodhë të shofti qka të ti. Po edhe mund të ketë, bro, shiko. Do zote jo. Baba skenat në industrinë e spektaklit, muzikës, arti, televizioneve, ka shumë gjera, s'bojt fjarë. Tani, sigurisht, prandaj edhe krijohen kaq shumë teori konspirative rreth e përqark artistëve të mëdhenj si Eminemi që e kanë nxjerrë që për shkakun thonë në këto teori të çmendura që është klon, ai ka vdekur para 17 vitesh. Po pra, ka dhe kështu ekzagjerime na më të shumë. Po Tupaku që është gjallë kështu kot. Shumë teori konspirative na më të shumë. Unë kam bërë shumë këngë për teoritë konspirative, jemi sinqert. Se më kanë intriguar gjithmonë që i vogël, edhe kam thënë, "Okej, do t'i bëj disa tekste të flasë për këto, pse jo? Ti kem pjesë të repertorit tim, ose jam fokusuar me bëj gjithë muzikën time rreth atyre, se në fund ditës mirë është të kemi fakte për ato që flasim, po unë kam shpërndarë një informacion, kush është interesuar, futet të dëgjoj, kam ato këngët e albumit ndërhyrë në Matrix. E një atësat të tjera këshu single si kam të zirë. Ke pasnet me Sidi në atë kohë duket. Po, po, ndikim shumë i madhe dhe Sidi, s'bëhet fjallë, se Sidi të fut në ato ma bete dhe del me orë të thëra në atë. Tim, po që në fundi, dhe sa kuptonë, ishte një fazë për mua, që e kalova. Du të kalosh më për tjera. Faza, edhe të qesh pak se ka i serios, ka qenë një fazë që unë kam qenë influencu nga Eminemi, nga koka dhe këmbët, gjithë stili, gjithë gjithë. Do të thonë, Eminemit ka pas frumzu për me shkru atëra.
Eminemi bla është frymëzimi top. Më i madh akoma dhe sot. Akoma dhe sot. Sinqerisht, kisha si pyetje, cili artist frymëzon më shumë ti për të shkruar? Patjetër, Eminemi është, nuk e di, është shija ime personale tani. Ka dhe shumë Po tani ai një sekond. Ka dhe shumë repera të tjerë, pafund. Po ti e ke Eminemin top. Për mua personalisht më pëlqen shumë mënyra se si krijon muzikë ai dhe Biles. Tani do dukem çik si nerd, po i kam studiu gjithçka që mund studioj edhe ati personi. Kam lexuar dhe librin që ka shkruajt mamaja e tij për të, librin që ka shkruajt ish bodyguardi i tij, dokumentare dhe të gjitha. Të njëjtën gjë kam bërë me shumë artista, se unë studioj shumë biografi. Unë me Tupakun e kam pasur që ja lexoj, kam pasur edhe patentën e vet tumë. Me Tupakun e kam pasur atë. Edhe me kënga që më ka bërë me rënë dashuri me hip hopin, për herë të parë ka qenë Shorty Wanna Be a Thug. E Tupakut, që atëherë vitin 98, po të më patira ajo kaseta në dorë. Po që po, ti e pas kemi Eminemin. Eminemi për mua është shumë interesante. I dyti artist këtu që vjen që e kemi Eminemin. Është i veçantë dhe jam frymzuar shumë se kam vajt, kam patë, kam qenë i vogël dhe filmin 8 Mile edhe është ato që pamë në filmin e donim t'i bënim se s'bën në jetën tonë, a kupton? Absolutisht. Kështu. Vlla, do na qerasësh fansat e rap shtet që i kemi të shumtë. Do na qerasësh me rapin e dytë, të lutem, se e di që e ke shkruajtur edhe një bombë tjetër. Yes, bro. E kam. Kjo më thon bomb këtu, po nuk është. Kjo është pak më represent, më wordplay, më si thua kështu, tjetër tematik në ajo tjetër që bën. Ça të doj zemra. Let's get. Të kënoft shpirti. Live rap shtet. Radio Televizion Shqiptar edhe Radio Tirana mos u largoni, po vjen një super super rap. Nga doza Mike check 1-2 Ej, aj, aj Ej Lapsi art, cilësi e lart 24 karat Mëndja bas fjallët u shtri un komandant Kujdes, kam digjues militant Predikoj apokalipsin si pastor protestant Një emsi mutant Trethika nëse cilën dorë si Wolverine adamant Ska probleme nëse je magnito Vita thy kafkën me qekic kines plastik bro Ju komandoj me mëndje nga cerebro Ja madara në version reper Digja shruk të dhimjes që të gjasht atëshoj në fer Lëshoj zjarë të zis këter Që nuk shuhet as njer Cyborg, android, kam në mëndje microchip Jam i brit, holy shit, më i smur se tet bandi Në këtë tunel s'ka pik drite S'më vrisni dot as me injekcion Vdekje prurës as me karige elektrike As me njimi therje thike Do mbijetoj edhe në piqendrën e një bombe atomike Biles, do hakër pudhën nuklearike Si kër pudhë magjike E do shikoj veten time rituale satanike Kenit boni malien Më vjen keq nuk keni shpresa I hapi lullat e cianidit si e me nemsa Dhe i tres me shvepsa I cjo boj doza Në mesnat me zeza Phantom, assassin Po ta mam si ninja Ora 4-0 Shishe veç po pien Për haters të diet Veç dy gisht angrihen Let's get it Bravo Ice. Bravo Edhe në tupa staj që nuk besot e kontratat me djallin Ma ke përmen satanajn këtu Po me tet bandin e Nocturn është wordplay Bravo, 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 bravo Bravo. Është një demonstrimi të gjitha gjonave që studioj, shoh, bëj, gjithaj përfshin në muzikë, va. Bravo. Dhe. Shumë faleminderit. Bravo, seriozisht, bravo. Shumë prej teje, domos. Ti jemi sinqer me ty, bro. Un kam qenë adoleshent, kam dëgjuar shumë, si ç'e thash, jam rritur me këngë With My Family, To Die For, Gjibani, me këngët e tua gjithashtu. Atë do të respektoj shumë. Do bëjmë edhe gjëna të reja, edhe me këngë si më të madhe, va, pres të dëgjoj. Jemi këtu. Dume ju edhe bashkë edhe Me kënajsila Por që, laj, e kam një pytje Se përsa i përket bashkëpunimeve tani Të kam pa me i video Të spektakli i hip-hop kulturës Kam pa me i video që ke bo një live me bimbimën A keni bo kombi atë? Jo, në fakt ne kemi një këng bashkë Atë që bët live aty? Jo, ato ishin kështu, pra ne vendosëm të dalim te hip-hop kultura te koncerti. Vendosëm të dalim të dy bashkë në skenë, të ndërthurim këngët tona që kemi. Pra këngët e Bimës me këngët e mia. Pra e zëm te kënga ime Ruleta, fusum versin e parë refren, dhe versi i dytë futet Bima me një versin e vet, edhe vice versa. Dhe gjithashtu zgjollëm edhe një dy instrumentale që i bëm posaçërisht për te koncerti atë ditë. E i performuam vetëm aty live, po Duke parë dhe reagimin e njerëzve, po mendojmë që ndoshta edhe mund t'i regjistrojmë një dy në ato që kena. Po pse jo? Po. Ju keni pak a shumë një mentalitet të njëjtë kur bëhet fjalë për tekstet që Shout out Bimbima se Shout out. Edhe ai do vi se ai ska jashtëmase për gjithë kontributin e tij në skenën e kulturën e hip-hopit shqiptar, edhe në art sigurisht, edhe për mua kënaqësi dhe privilegj i papartë isha ndaj skenës me të dy ishim.
Yeah. Super nice, ngjera shumë i kënaqur live na fillimin në fund, pra ishte edhe një si sfidë. Yeah. Po, por sigurisht se duhet ta step up my game që yeah. të ishim bashkë të dytë on top performance. Edhe doli shumë mirë. Besoj se ne të ardhme mund ta bëjmë prapë një performancë. Pse jo, më patjetër, më patjetër. Tani vëlla, planet në të ardhmen përveç bimit, a ke një album tjetër? Tani unë zakonisht po... albumet e mia i publikoj çdo si thosh një vit e gjys dy vjet. Ok, kështu që pas ka kohë edhe për këtë. Dëshiroj e ke parasysh që të marr disa eksperienca të reja, të lexoj diçka të re, të marr frymëzimin e ri dhe pastaj e nxjerr albumin, por njëkohësisht publikoj her pas here singles, bashkëpunime të ndryshme. Kam një bashkëpunim që do dali për pak ditë, e kam me Kaltrim Addictivin që ishte këtu. Ka ftuar tek albumi i tij, e përshëndes. Një friction është edhe. Kam edhe një këngë solo që pardje e përfundova, që do ta publikoj tani këtë ditë. Edhe kështu do vazhdoj derisa të vi momenti që edhe pse do jem duke postu singles, na mbrapa skem do jem duke punu albumin e radhës Kismet Zotit. Unë t'i uroj gjitha të mirat. Faleminderit. Edhe të falenderoj shumë që ishe pjesë e Rap Shtet. Realisht na kënaqe. Edhe sa herë që të kesh edhe projektet e tjera, edhe për promovime për të gjitha, dera është e hapme, megjithëse aty është e mëllme, por që derën e ke të hapur gjithmonë. Faleminderit shumë dha për ftesën, super super nice, u kënaqa shumë, bisedë pa parë. Shumë mirë shkoi, shumë super nice, flowing, bukur edhe ambienti këtu gjithçka dhe ti vetë. Po shumë super nice. Shumë mirë. Falenderoj shumë shumë për ftesën edhe sukseset më të mëshme me emisionin. Shumë faleminderit. Shumë shumë faleminderit. Nice. Kjo ishte Rap Shtet. Për gjithë ju shikuesit e Radio Televizionit Shqiptar edhe dëgjuesit e Radio Tiranës, vazhdoni të na ndiqni edhe në puntatat në vazhdim. Do kemi flak gjatë gjithë kohës sepse bëhet fjalë për hip hop kulturën, por edhe për gjithë ju tjerët që nuk patë mundësinë që të na ndiqni sonte, do keni mundësinë që të shikoni videot e shkurtra, shortsat në për Instagram edhe në për TikTok, të cilat po bëhen virale. Kështu që keep on growing baby. Rap Shtet.